Në Durrës kemi përfunduar një numër të lartë shkollash, 18 godina arsimore, jemi drejt fundit në disa objekte të tjera. Ky është një ndër dy gjimnazet më të rëndësishme që ka qyteti i Durrësit. Objekti i ri do të jetë me standarde europiane, me standarde shumë të mira për zhvillimin e aktivitetit mësimor, por edhe atyre jashtëshkollore, në mënyrë që të kemi mundësi që nxënësit të kenë kushte optimale për realizimin e procesit mësimor. Sepse ne do tentojmë që këto shkolla t'i kemi edhe të hapura edhe për publikun, pra pas dite të shfrytëzohen nga komunitetit, janë shkolla komunitare, kështu që përdorimi i palestrës në mënyrë të veçantë e ndihmon dhe komunitetin zonë që mos të ketë lidhje me gjithë objektin e shkollës për të ketë një akses të veçuar. Në shtator do të kemi mundësi të bëjmë fillimin e procesit mësimor.